Ej, qa një vesh më rejo kështu? E, kune ka i për të ti? Kadal, kadal, e një më rejo normal, ditë zi e një vesh kështu, ku e një ka shkoni? Kune me një ka i për të ti? Kune një për të ta? Ti për të për të? Oma, oma, ta lidi kjo t'ka zëj, qërë njëre. Ti mu ashtu, lama, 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 lama. Ndash për e të rime zdash, shpirt për e të qëj. Atë ullu atje non edhe zonin zdume tani. Si ty me gjithë këtë farë rëbëti që bërë këtë dedia, pej shpije ju qesim. Bravo, bajtis. Hamdër, badal, mërë, hamdër. Allah, zirë, hamdër, hamdër. Adi, hamdër, shëpë që pëllin qëpë. Ti, kur të këthejena, e du tavëlinën e shtrume me ushqen. A më rëndash? Ha? Ha? Po, po. A një me do? Ecë, rëne, ecë. Hu, ecë. Që një, që një dirë ti? Kale pajtës?